Et kuka e shkëlqen me stilin e saj të ri. Violet Kuka ju përshëndet me këtë fotografi plot stil. Këngëtarja e njohur e muzikës popullore njihet për fizikun e saj në formë të mirë. Violet Kuka, krahas moshës së saj, është pasionante palestrës, me qras ka rutinë ushtrime të ndryshme me të cilat ka dhe rezultatet. Kjo të luhet letë, në fotografinë e fundit që ka postuar në storyn e saj në Instagram, u ka theksuar që të parë trupore e veshur me jeansë, një bluzë me ngjyrë të zezë dhe çizme. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.